Moratoriumi për prerjen e pyjeve të filloj që sot. 2. Të anullohet licenca e prerjes pyjeve për kushuririn e Ylli Manjanit dhe dajen e deputetit Spahiu në Bulqiz, pasi kjo gjë ka shkaktuar gjendje lufte me fshatarët dhe peticion prej të paktën 500 fshatarëve nga 3 fshatra të Bulqizës, kundra prerjes pyjeve. 3. Të anullohet çdo licencë për prerje pylli për banditët e Taulantit në Steblev, Librasht, që edhe kur u kapën nga dy gazetarë duke prerë brënda në park kombëtar, në vend që të burgoseshin si keqbërës, u trimruan dhe qelluan me armë mbi gazetarët. 4. Të anullohen licencat për prerjen e pyjeve për vëllezërit Bicaj në Gramsh dhe për zëvendës kryetarin e bashkisë Ersekës në Gërmenjë Shelegur. 5. Të ndërpritet me efekt të menjëhershëm çdo prerje pylli në zonat e mbrojtura, siç është parku kombëtar i Dajtit, parku kombëtar në Steblev, Gërmenjë, Shelegur, Lenia e tjerë. 6. Të anullohen 10 ankandet e fundit të prerjes pyjeve. Ne ftojmë qytetarët që të ndalojmë shkatërimin e pasurisë kombëtare të pyjeve tona, duke shkulur nga rrënjët këtë keqe të madhe që po na shkatron, duke zhvatur me tendera dhe koncesione si nën tokën edhe mbi tokën e shqiptarëve.